Policia kufitare në portin e Durrësit ka parandaluar dhe goditur një tjetër tentativë për trafikim të lëndëve narkotike. Uniformat blu kanë sekuestruar 6 kg dhe 105 gram lëndë narkotike e dyshuar si marijuanë. Lënda narkotike ishte fshehur një autovetur e cila i përkiste një shtetës italian që ishte duke u larguar nga vendi ynë në drejtim të vendlinjës së tij. Burimi zyrtare policore në Durrës bën të ditur se ai është arrestuar në kushtet e flagrancës. Gjatë procedurës së kontrollit kufitar në pikën e kalimit kufitar në Durrës, mbrëmë uniformat blu kanë ushtruar kontrollin një mjet me drejtues një shtetës italian, destinacioni i cilit ishte Italia. Gjatë kontrollit tëmtësishëm të ushtruar mbi autoveturën e tipit Fiat, në pjesën e poshtme të prapakolpit janë gjendur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth 6 kg me 105 gram lëndë narkotike e dyshuar si marijuanë. Pas zbulimit të drogës, shtetës italian Pietro Mormina, 60 vjeç, është vënë në pranga. Materialet e kësaj çështje kanë kaluar tashmë prokurorisë në Durrësit për veprime të mëtejshme për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike.